Nejt Hasani u akuzuat të hënën nga kolegit e ti të Komisionit për Mediat të Kuvendit të Kosovës, së bëri shkeljet të rënda ku i kërkoj KPM-s t'ja ndaloj përkohësisht platformës Artmotion transmitimin e ndeshjeve të Ligës së Kampionëve. Si teket një budalës në KPM, mu që me morë vendim në amnin tonë, disa deputeti than Hasanit se ai veproi krye më vete dhe anashkaloi komisionin, ku në emër të këtij mekanizmi parlamentar i bëri kërkesën KPM-s. Na nuk kena konstatu, na veç kena ngrit dilema. Dilema ta nuk kena mujt me sqaru në komision a u shkela s'u shkela, nuk e dim qysh sakt. Edhe si kena thonë KPM-s me ndalu kërkujna, transmitimin, as Artmotion, as kujtesës. Futja këti pasu si u shkela nga ona juve. Edhe më kritik ishte deputeti i Nismës Milaim Zeka, i cili la të kuptohet se Hasani mund të kishte dërguar ilegalisht kërkesën e KPM. Nëse dikush ka qenë kërkesë ilegalisht, pa na pyet neve, le të kallëzo këtu mbledhje kush e ka bënë gjë të tillë, edhe atëherë kërkojmë shkarkimin e këtij individi, për shembull të ndaj Hasanit. Zeka ka vazhduar edhe më me kritika ndaj Hasanit, duke i thënë pse nuk ka kërkuar nga KPM të ndaloj kanalet serbe që transmetohen në platformat kosovare. Pse vlo, mësë jeni kaq zëtë s'pjan dalën e radio televizion e Sërbis, mësë më po heq në teritorin e Kosovës, mi tho IPKOS, mi tho kujtesës, radio televizion e Sërbis nuk guxoni me pos kanolet e juja televizive. Në tentim për të shpjeguar çfarë ka bërë, Hasani nuk dha sqarime pse ka bërë kërkesë në KPM, por u mor më tepër me UEFA-n, të cilën e akuzoi për ndërhyrje në Kosovë. Kemi çkele, duhet kemi nga UEFA, e cila nuk ka drejtje e Beogradit e Prishtinës. Prandaj, via erore është e mbrojtur, via detare është e mbrojtur, via ujore është e mbrojtur, edhe territori është i mbrojtur. Domthonë cenimi i territorit është edhe përmes valeve. Paka shumë se Hasani u mundua t'i jap shpjegime edhe deputeti i vetëvendosjes Valon Ramadani, i cili e mbrojti vendimin e KPM-s për t'ja ndaluar Artmotion transmetimin e Champions përmes platformës Arena Sport duke e quajtur të drejtë. Për më tepër, në këtë mbledhje u tha se KPM ju nënshtrua presionit politik kur mori vendimin ndaj Artmotion, pasi sipas nenit 6 të ligjit për Komisionin e Pavarur për Media, postierësh thuhet se pavarësia e KPM-s të respektohet në çdo kohë dhe asnjë person apo subjekt nuk lejohet të ndikojë tek anëtarët e KPM-s në realizimin e detyrave të tyre.